Ruajtja e ambientit dhe menaxhimi i mbeturinave është një problem global. Edhe pse shumë shtete kanë një sistem më të avancuar për pastrimin e qyteteve ku bëhet reciklimi i tyre, po bëhet ndotja lumenjve, detëve, oqeaneve dhe kështu rrezikohet ekzistenca e njerëzit dhe organizmave të tjerë dhe mbetet një problem i madh. Kështu që në vendin ton, jo vetëm shërbimet komunale të cilat po mundohen të angazhohen me mirëmbajtjen e vendit, por dhe qytetar të ndëgjegjësuar po angazhohen që të japin kontributin e tyre. Së fundmi është marrë një iniciativë radhës nga organizata jo qeveritare për zhvidim të Vranës, nga mjetet e grumbulluara nga donacionet dhe me mbështetjen financiare dhe nga Ministria e Ekologjisë, Planifikimit Hapsinor dhe Urbanizmit dhe Pëlqimin e Shërbimit Komunal në Tuz, siguruan koshat e plehrave për çdo anvisëri në fshatin Vranë dhe në këtë mënyrë lehtësuan hedhjen e meturinave për këta banor dhe kontribuan që ambienti të jetë sa më i pastër dhe më i rregulluar. Mirë se keni ardhur përpara. Jena bashkuar janë 78 vet, tash janë 2 vjet e gjus për punt me një mua për para katun i Vranës, atërë dhe tjerë katun një ka nevoj, ata që munem na me fitua. Jemë organizua tash 2 vjet e gjus e thara për para, edhe problemi i smecje është ton katunave, për në Vranë kem pa probleme edhe me kontenera me gjëna kupta, edin je këta prej ideo komunal në ton ato probleme. Tash, na ka animuar shumë Ministarstvo Poljoprivrede, donacija gati gjus kantave për smeqe, ala to tjerë na si NV organizacija Vranjë jem finansio vetëm, a kupto. Kështu që është siguruar për çdo anvisëri apo jo nga një, dhe këto do shfrytëzohen që t'i hedhin dhe kështu do t'jetë më lehtë për t'i grumbulluar. Disi, problem smeqe është në përmalsi, jo të në përmalsi dhe në për Podgoricë gjithkun isoja, kupto, tash, je kem bo e prej Ministarstvo Poljoprivrede, jo në kena ato atë ditë aty, kur kem kantat në përkatun, edhe kytë modeli me kytë kant në kanë thosë se jo në maj mirë, a kupto, tash, si ka me ke me populata do të shofim. A për sa anvisëri janë siguruar? 230-240 jashtë, dikun nuk jam sigur të ka shpi në Vranë. Kështu që jeni dakorduar edhe me komunalin, që është dita caktuar kur ata duhet që t'i jenë gati për t'i hedhur, që t'i jenë afer, që t'i grumbullojnë, apo jo? Bashkë në ka një mua dhe dhe komunal në, direktori Nikola Camaj, e laj, oke, atë ditë atje, bashkë, në ka një mua për punë se le, ja, aty në me atë punë jena letësua punë të le dhe o komunal në. Si NVO, organizacija Vranjë, kem krye le në kohë koronet para tash e le pagati 2 vjetë, jena organizua e le në katun Vranës, jena një mua ton katunit, gjithë se cilë shpije kem da ka i paket ato qaj lupet për i shpi. E kem godit e le do gjën puna aty, kem krye do puna e le aty ato për funuralen Vranë, për hatrat konkretisht muslimanve, po e kena e le do plana për zabudusnost, për do aktivitet, po do të shofim. Atërë si që në ceket do të thotë gjysa e këshpenzimeve të cilat kësaj radhe është dashur, janë finansuar nga Ministria e Bujqësisë, por edhe pjesa tjetër duhem të dim në fakt se si funksionon një organizatë, se si mund t'i grumbulloj të ardhurat, konkurohet për mes projekteve, apo ka donacionet të ndryshme, apo zakonisht sa angazhim duhet që të thithen këto mjetët që mund të investohet dhe të realizohet diçka? Pa shumë ato financija që je kem pa në racun, kontrat, e kena pa prej donaci. Donacija e kena pa edhe prej katunar, ja ty prej Vranët, në kohë koronet, e kanë lo populli, po shumë në kanë lo edhe prej diasporit, prej Ameriket, nuk e kem me e thoja nështu hargjua në atë kohë tanë pare, në kanë metë për pare, edhe tash e kem pa se është në kanë dalë mirë me minimua tonë katunit se kem dha ka i kanë për punë smeqes, e kupto. Ja, është të tashë edhe falim dhe të diasporet tonë për Ameriket, falim dhe është gjithë që në kanë një muan për tonë.